E pa mend, kapet ajo. O e pa mend. O e pa mend që flet emrin e asaj dhe flet në mënyrë gabuar. Pse e ka kap atë mi? Aq e ka, ashtu është ajo e kapshme. E kapshme është moj. Ordinere, si të për një vajzë tjetër e ke kap mi. A kapesh ti mi? Ua, kjo është, kjo është komplet, kjo është komplet ordinere. Ke xhelozi ndaj Brikenës ti. Merresh me Rogertin ti. Merresh me Rogertin ti. Mos i ke Brikena. Mos i ke Brikena. Çfarë respekti ke ti për Brikenën, mo? Çfarë respekti ke ti për Brikenën? Do ta di ke Shqipëria si kategoria mashkullit tënd, që merr një herë nga një femër atë që do, e le mes rrugës pastaj. More vesh. Bën poshtë, More vesh. Si më ke gjithë këta nga një person i thjeshtë që do vërtet atë person nuk rri si puna jote këtu, tu marrë me debat me Juelën, po shko te Brikena. Po ik pra, po merr nga mbrapa, po hajde më zhduk. Ngele të marrë nga mbrapa si qen. Kush të Po të zhduku ti mo, zhduku ti mo, zhduku ti mo, o, zhduku ti se ti e ke një arsye mu zhduk, me që ke ndjenjë dashurie dhe është gruaja jote e ardhshme. Ec më xheloze, o xheloze, më shtysh më. Do me rresh Shqipërinë ti, se gruaja ime e ardhshme, ha? Edhe ti ke një arsye mu largu se ka thënë, ka thënë burri botë se më nda nga gruaja. O xheloze, mos do të kishe vënë e Brikenës. Nuk do e shku vënë e Brikenës. As venin e kësaj të krevatit do e shku, o xheloze, ik tash na u ishtysh. Po me dashkë. Oj, gotë, edhe ti ke një arsye me dal nga shtëpia, se ka thënë burri yt do me nda nga gruaja. O ignorante, je ti xheloze këtu më. Je kundër dy çifteve se s'po gjen dashuri për vete, merresh me dy çifte. Hajde më na u zhduk sysh. O zemra ime. Hajde, hap krahun. Hap krahun, o xheloze, ik gjithë dashurinë me mos u merr me ato që janë dashuruar. Ik gjithë dashurinë, o xheloze. O xheloze, gjithë dashurinë për vete më. Mos u merr me ato që kanë gjithë dashuri dhe do me u fut si pyk. Ë? E ke mashtruar. Juela, edhe ti ke një arsye me dal nga Big Brother, o Juela, se t'ka thënë burri botës do me nda nga gruaja. Ajo të gjithëve jam shumë rregull, dhe hyni ju të gjithë, ju të indinjuar, ju të indinjuar të shkret. Pse mo, kur pi cigare dhe duhan është, kur pi cigare dhe kafe e kështu. Moj po merrte nga mbrapa, moj. Moj po merrte nga mbrapa, moj. O furça.